Përshëndetje, shpresoj që jeni mirë, që keni fillu javën mirë. Unë po, jam këtu në servis Fantazia, vendi shumë e lezetshëm e Prishtinës, ku mund është ditës me ardhë me punu, edhe natës me ardhë me shiu, me shoqënia jotë. Jena në lexim të Princi i Vogël dhe Antoine Saint-Exupéry, këtë libri francez që e kam me çfarë jam rrit, edhe që më ka japë mundësia më kënd një njeri shumë pozitiv që gjithë e keni qef. Jena kënd të full për mbreti, do me Princi i Vogël u nis në udhëtimi i tij për me gjithë diçka për lule si vetë, edhe me udhëtu me pa qysh është bota. Edhe Princi, mbreti është e plak, ka hermelin e bukur, edhe e ka qef për herë të pare me pas një nënçes që është Princi i Vogël. Që Princi i Vogël tash është pak lodh, se mbreti e ka urdhëruar 2 milion senet që s'ka pas qef me po, edhe ndën me vazhdu udhëtim. E këtu merrim historinë për sot. Nuk kam çfarë të bëj këtu, mo, i tha ai mbretit. Do të nisëm përsëri për udhë. Jo, mos ik, i tha mbreti, që ishte shumë krenar të kishte një shtetas për herë të parë. Mos u largo se do të bëj ministër. Ministër të kujt? Të drejtësisë. Po këtu nuk ka asnjeri, kë do të gjykojmë. Këtë nuk e di, mi tha mbreti. Nuk e kam vizituar ende të gjithë mbretërinë tëmë. Jam këgja plak dhe këtu nuk ka as vend që të mbaj karoce, ndërsa po të heci lodhem. Por e pash une, tha Princi i Vogël, që e përkull për të parë edhe njëherë anën tjetër të planeti. Dhe andej nuk ka këmbë njeriu. Atëherë do të gjykosh vetëm muzika e lezetshme. Atëherë do të gjykosh vetëm tënd, ja preu mbreti, që është dhe gjeja me e vështirë. Është shumë me vështirë të gjykosh vetëm, se sa të gjykosh të tjetër. Po, ja dole të gjykosh drejt vetën tënë, do të thotë që jemi të vërtet një gjykas i mençur. Këshyre vetës e pa këshyre. Po, tha Princi i Vogël, por unë mund të gjykoj vetën time kudo që të ndodhem. Nuk është nevojshme të manoj këtu. Tha mbreti, më duket se diku në planetin tim gjendet një plak. E dëgjoj natën, mund të gjykosh këtë miun, plakaruq. Ta dënosh her pas her me vdekje. Rond. Kështu jeta e ti do të varet nga drejtësia. Por çdo herë do të falesh që ta kursejem se vetëm atë kemi. Mua nuk më pëlqen të dënoj dike me vdekje, tha Princi i Vogël. Prandaj e bëj mirë të largohem. Jo, tha mbreti. Princi i Vogël që ishte bërë gati tashme për tu nisur, nuk donte të i dhëronte sudimtaren e vjetër. Në qofte se madhëria juaj dëshiron që të bindem patjetër, atëherë duhet të me jap një urdhër të arsyeshëm. Mund të më urdhëroje për shembull të nisem brenda 1 minutë. Me duket se rrethanat janë të favorshme. Por mbreti nuk foli dhe Princi i Vogël ndonë se nguroi pak. Psheretiu dhe u largua. Do të bëj ambasador, zoti, i thiri mbreti. Në atë qast duke i shumë autoritar. Këta të rrit janë vërtet shumë të çuditshme, mendoi vetet Princi i Vogël. Në udhë e sipër. Kapitulli 11.
Në planetin e dytë banonte një mburacak. Aha, pa shiko, po më vjen për vizit një admirus. Theriti që nga larg mburacaku, sapo e vuri re princin e vogël, sepse mburacakët pambehin se të gjithë njerëzit i admirojnë. Mirdita, tha princi i vogël, o, çka pele që sharaki që pas keni. E kam për të përshëndetur, ju përgjigj mbura. Veci, për të përshëndetur njerëz kur me brohorasin, çfarë është këtë fjalë? Por për fat të keq, këtyre anëve nuk kalon kërkush. A, vërtet? Ja bëri princi i vogël, i cili nuk po kuptonte asgjë. Përplasi duart me njëri tjetri. E këshilloi mburacakun. Mburacku është palaço, tash sa më ka ardhur në mend se kështu e ki mburacku keq me kapele. Përplasi duart me njëra tjetrën, e këshilloi mburacku. Princi i vogël i përplasi duart me njërin tjetrën. Mburacku hoqi kapelen nga koka, e ngriti dhe e përshëndeti me kënaqësi. Këtu po zbavitëm me shumë se sa kur vizitoja mbretin. Tha me vetë princi i vogël, dhe filloi të duar trokic përsëri. Çdo herë mburacku hiqte kapelen nga koka në shenjë përshëndetje. Pas një 5 minutash me këtë lloj, princi i vogël u mërzit, sa ajo ishte gjithmonë e njëjtë. Po që kapela të bjerë për tokë, e pyeta ai çfarë duhet bërë? Por mburaveci nuk ju përgjigj. Mburacakët dëgjojnte veç levdatat. A më admiron vërtet shumë? E pyeti ai princi i vogël. Çfarë do të të admiroj? Të më admirosh do të thotë që të pranosh se unë jam njeriu më i bukur, i veshur me mirë, më i pasur dhe më i mençuri i planetit. Po, në këtë planet vetëm ti jeton. Nuk ka rëndësi, me admiro, me jep këtë kënaqësi. Të admiroj, e tha princi i vogël, duke mbledhur pakës supët. Po përse të duhet kjo gjë? Dhe princi i vogël u largua me të shpejt. Thuaj si të duash, por këta të rritur janë vërtet tepër të çuditshme, tha me vetëm në udhëtime sipër. Kapitulli 12. Planeti që vinte me pas planeti që vinte me pas banohej nga një planet. Kjo vizite ishte shumë e shkurtër, por princi i vogël i shkaktoi trishtim e thellë. Çfarë po bën këtu? I tha ai planeci, të cilin e gjeti tek rrinte në eshtje përpara një numri të madh shishësh bosh dhe një grumbulli tjetër shishësh e plot. Po pi, ju përgjigj planeci, gjithë pikëllim. Po përse po pi? E pyeti princi i vogël. Që të harroj, tha i planecis. Çfarë të harrosh? U shqetësua princi i vogël, të cilit po i dim pse, gjithnej e më shumë ai njeri. Të harroj se me vjen turp, pohoi planeci dhe uli kokën. Po nga se të vjen turp? E pyeti princi i vogël, që tani donte të ndihmonte. Kam turp që pi, pranoi planeci dhe ra përfundimisht në heshtje. Dhe princi i vogël iku me ngut i turbuluar, këtë me dhënte, pa pik dyshim janë krejt të çuditshme. Tha me vet e vazhdoi udhëtim. Kapitulli 13. Planeti e katërt i përkiste një biznesmeni.
A I ishte aq I zen me punë, saq as kokën nuk I ngrit për të parë kur princi I vogël bereti aty. Mirë dita, I tha princi, të është shuar cigarja. 3 dhe 2 bëjnë 5, 5 dhe 7 bëjnë 12, 12 dhe 3 përbëjnë 15, mirë dita, 15 dhe 7 bëjnë 20, e 2, 22 dhe 6, 28, nuk kam kohë ta ndes prap. 26 dhe 5 bëjnë 30, e një, pra bëjnë 500 e 1.600.000 e njerëz 22.731 500 e 1 milion çfarë? E pyeti princi I vogël. Kështu e keni njeri shumë në zonë. E kam haru me ju kallëzu planet. Ai shkreti. Shumë shkreti duket. E kështu është biznesmen e tu llogarit. Këtu qenë ke edhe ti, ende ti, 501 milione, nuk e di ma. Kam katë shumë punë, jam njeri serios, unë nuk merrem me gjepura. 2 edhe 5 bëjnë 7, 501 milion, çfarë? E pyeti princi I vogël, I cili nuk hiqte dorë nga kërkesa për të dëgjuar përgjigjen e pyetjes që bente. Biznesmeni ngriti kokën. Kam 50 vjet e 4 vjet që banoj në këtë planet dhe nuk me kam bezdisur përveç 3 herë. Herë e parë këtu e 22 vjet të shkuar në mërziti një zhuzhak zevzek që një zot e di sa nga kishte rren këtu. Dhe bente një zhurmë aq të tmerrshëm saq unë e bera 4 gabime në mbledhje. Herën e dytë 11 vjet me parë, pata një krizë reumatizmi. Dhe kjo ndodh nga që rri gjithë në një vend ja përse. Nuk kam kohë të bredh andej këtej. Jam njeri serios unë. Herën e tretë ja ti këtu. Pra po thosha e 501 milion. Po çfarë janë këto miliona, befas? Për çfarë janë këto miliona? Befas biznesmeni e kuptoi se nuk kishte shpresë që ta lini të qetë, po të mos përgjigjej. Miliona nga ato gjëra e vogla që I shihojmë nga një herë një qel. Miza? Jo. Nga ato të vocklat që shkelqejnë. Zizëlonja? Jo, janë ca gjëra të vockla të arta që I bëjnë dëmbëlt të enderojnë. Jam njeri serios unë, nuk kam kohë të merrem me fantazia. Ke fjalë për yjet? Po, pikërisht, për yjet. Po çfarë do të bësh me 500 milione yjeve? 501 milion e 22.731. Jam njeri serios unë, jam e sakt. Po çfarë do të bësh me gjitha këta yje? Çfarë do të bëj? Po, asgjë, I kam pronën time. Ke pronë yjet? Po, kam takuar një mbret që mbretërit nuk kanë kura prona. Nuk kanë kur prona. Ata sundojnë mbi to. Ka shumë ndryshim. Po për çfarë të duhet prona e yjeve? Se kështu behem I pasur. E përse të duhet të jesh I pasur? Për të bler yje të tjetër, nëse zbulohen ndonjë. Edhe këtu kryem, sepse jena gati të 15 minuta, shpresoj që ju ka pëlqyer, unë më pëlqen tepër këtë, se përfshin krejt lloje njerëzve që mujna me taku në këtë botë edhe se di. Mos bëni si këto njerëz të planetave, rrini si princi vogël. Ju puqi shumë, shihemi nesër me gjithë qef. Ka rënë një ditë bukur edhe plot yjet për një javë të mbar.